Shikuesta ABC-s, ju përshëndes të gjithve, ky është edicioni i lajmeve i orës 15:00, ne do të flasim në vijim për zgjedhjet e pjesëshme vendore, ndërsa ju kujtoj që nga çasti në çast do të kemi edhe një lidhje drejtë për drejtë nga Kievi me kolegun Taulant Kopliku së bashku me operatorin Ardian Kambiri, të cilët ndodhen atje. Sapo të jetë mundur, do të realizojmë edhe një komunikim të drejtë për drejtë. Por fillimisht le ndalim pak tek rezultatet e zgjedhjeve të pjesëshme të zhvilluara ditën e djeshme, ku duket se Partia Socialiste ka fituar në 5 nga 6 bashkitë që hyn në gar. Numrimi aktualisht po vijon në bashkinë e Shkodrës, ku kandidati i Shtëpisë së Lirisë është rreth 2000 vota para socialistes me Linda Angoni, ku ka mbetur në fakt edhe kutitë e fundit. Nga 6 bashkitë, kandidatët e Partisë Demokratike uren ditën të tretët përveç se garës në Rrogozhin. Zgjedhjet e 6 marsit konfirmuan si shumicë absolute Partinë Socialiste në 5 bashki, ku mbajtën zgjedhjet e pjesëshme. Por pavarësisht ambicies, Shkodra vion të jetë një kala e vështirë për të marrë nga Edi Rama. Bardh Spahia vion të mbajë një trend me mbi 2000 vota diferencë me kandidaten socialiste Majlinda Angonin në Shkodër, teksa Xhemal Bushati i Partisë Demokratike nuk mundi në asnjë moment të garës të ishte rivalizues me votat e marra. Emriana Sakos do të jetë më një kryebashkiake komanduar në Durrës. Në 6 mars, qytetarët dursak ndonse në pjesëmarrje shumë të ulët, i dhan Sakos të drejtën për të drejtuar bashkin deri në zgjedhjet vendore të vitit ardhshëm. I dyti u rendit urbanisti Ardian Muka, i propozuar nga Berisha dhe koalicioni Shtëpia e Lirisë, ndërkohë që Luan Hoti i Partisë Demokratike nuk mundi të arrijë as në shifrën e 10.000 votave. Dibra do të vijojë të qeveriset nga socialistët. Bankieri Rahim Spahiu do të lërë ekonominë dhe do t'i përkushtohet administrimit të punve në bashkinë e Dibrës. Spahiu mori rreth 14.000 vota, një diferencë thellë nga dy rivalet e tij. I dyti në Dibër u rendit premtim kryemadhi, i propozuar nga Shtëpia e Lirisë, me një diferencë prej 41 votash me kandidatin e demokratëve Luan Haka. Ajo që e bën interesante renditjen për vendin e dytë dhe të tretë në Dibër është fakti se një kuti në këtë bashki u transportua drejt KQZ-s për shkak se rezultoi dëmtuar. Lushnja do të qeveriset në pushtetin vendor për herë të parë nga një grua. Eriselda Sefa do të drejtojë deri në zgjedhjet të ardhshme bashkin, pasi u shpall fituese me 58% të votave. Edhe në këtë bashki, i dyti rezulton kandidati propozuar nga koalicioni mes Berishës dhe Kryemadhit, Elton Bano. Sekretari ligjor i Partisë Demokratike Indrit Sefa mori një numër minimal votash, duke gëzuar mbështetjen e vetëm 10% të qytetarëve të Lushnjës. Rrogozhina do të ketë një kryebashkiak socialist, por ky nuk ishte lajmi në këto zgjedhje. Bashkia që do drejtohet nga Edison Memolla ishte e vetmja, ku kandidati i Partisë Demokratike Ferdinand Saraci mori vendin e dytë, ndërsa kandidati Ekuran Xhani i koalicionit Shtëpia e Lirisë u renditi treti. Vora prodhoi rezultatin më të dobët të Partisë Demokratike në këto zgjedhje, nga 12.151 zgjedhës. Që morën pjesë në proces, vetëm 764 prej tyre votuan logon e Partisë Demokratike dhe kandidati Numer Marku. Socialisti Blerim Shera fitoi drejtimin e bashkisë së Vorës, ndërsa kandidati i mbështetur nga Berisha, Luzim Vrana, u rendit i dyti. Me socialistët të cilët morën thuajse gjithçka në këtë proces, për shkak të përplasjeve të brendshme të demokratëve, këta të fundit pritet të futen në një seri të re përplasjesh. Thuajse dy javë përpara kuvendit kombëtar, të njoftuar nga Berisha dhe mbështetësit e tij. Mirë, do të shkojmë në Shkodër, do të lidhemi me kolegun Simon Shkreli për të mësuar në fakt për rezultatin në këtë bashki, edhe pse ne kemi bërë publik në fakt që kandidati Bardh Spahia e koalicionit Shtëpia e Lirisë është në avantazh. Megjithatë, kutit janë drejt fundit, ka ende kutit të cilat po numërohen në këtë çast, dhe për këtë arsye ne do të kemi një informacion më të drejtë për drejtë nga kolegu Simon Shkreli. Simon, të përshëndes. Përshëndetje. Simon, atëherë, edhe sa kuti kanë mbetur pa u numëruar, ose që janë duke u numëruar në bashkinë e Shkodrës, dhe nëse është mundur të na bësh një përmbledhje të rezultateve për të tre kandidatët? Kanë mbetur një rreth 15 kuti për të numruar në KZ-n numër 2 dhe pritet që ndoshta brenda themi kështu edhe rreth 2 orë nga 250 qendra votimi, pra kuti
votimin në total janë numruar 232. Aktualisht ky është rezultati. Majlinda Ngoni ka marrë 16.919 vota, Barspaje Shtëpisë së Lirisë 18.907 vota dhe Xhemal Bushati 7.063 vota. Një diferencë mes kandidatit Barspaje dhe të Shtëpisë së Lirisë dhe Majlinda Ngoni të Partisë Socialiste, një diferencë prej 1.988 votash. Pra është një diferencë shumë e madhe, themi kështu, duke pas parasysh edhe problematikat që mund të dalin nëse do kishte poshtë 1.778 votave kandidati Spahia, për shkak të numrit të votuesve në tri qendrat ku nuk është zhvilluar votimi, por që me 15 kutit, siç duket trendi, kështu do mbetet dhe nuk do kemi ndonjë surprizë në finale, sepse është pothuajse pa mundur, edhe kutit e mbetur, cilat kanë mbetur, edhe sikur zoti Spahia të mos merrte asnjë vot, nuk do arrinte që të ulte nivelin e pjesëmarrjes, për shkak edhe të pjesëmarrjes së ulte të votuesve. Procesi i numrimit ka vijuar mjaft shpejt. Mendoj që me këto ritme rreth orës 16, çdo gjë mendoj se mund të jetë e përfunduar. E qartë. Pra, Simon, me përfundimin e numrimit edhe të 15 kutive... Rrethorës 18. Ishte e qartë. Po thoja që ka mbetur thatë edhe 15 kuti, të cilat nuk do ndryshojnë rezultatin e deri tanishëm. Pra nuk pritet të ketë surpriza në vijim. Megjithatë, ky rezultat që është pra me Barspahin, i cili ka kryesuar në këtë zgjedhje, a ishte një surprizë për Bashkinë e Shkodrës? Ja, nuk ishte surprizë për Bashkinë e Shkodrës, duke pas parasysh edhe mbështetjen që grup seksionet pjesa antarësisë së Partisë Demokratike kishte jo vetëm ndaj Barspahisë, por edhe ndaj Komisionit të Rithemelimit, nuk ishte një surprizë për Bashkinë e Shkodrës. Ndoshta surprizë mund të ishte pjesëmarrja ulët e zgjedhësve në këtë zgjedhje. Pavarësisht pjesëmarrjes së ulët në këtë zgjedhje, Partia Demokratike ose themi kështu, e djatha në përgjithësi ka arritur që të ruaj votat e veta, por edhe të rris pra të ketë përsin pra asnjëherë, dhe kjo tregon që e djatha në përgjithësi në Shkodër nuk është se ka pasur një themi kështu një epërsi falso, por që ka pasur një epërsi reale e cila është përkthyer edhe në vot nga viti në vit. Pjesëmarrja ulët ka rrezikuar, por edhe përçarja e partisë brenda Partisë Demokratike ka rrezikuar që në këtë rast mund kishim një lloj ndryshimi të drejtimit të bashkisë pas 30 viteve, ku për herë të parë mund të fitonte e majta, por siç duket mobilizimi dhe puna e bërë në terren nga grupi i Rithemelimit dhe koalicioni Shtëpia e Lirisë ka sjell këtë rezultat, ku zoti Spahia tashmë është drejt marrjes së mandatit 300 ditor, duhet ta themi, në krye të Bashkisë së Shkodrës. Në fakt, diferenca më e thellë duket që është edhe me kandidatin e Partisë Demokratike, Simon. Jo vetëm me kandidatin e Partisë Socialiste, pra Barspahia është në diferencë shumë të madhe me vota plus me kandidatin e Partisë Demokratike. Po, pikrisht pra, në këtë deshta të them, që pjesa strukturave të Partisë Demokratike kanë vijuar të qëndrojnë dhe të kërkojnë. Madje mund të kujtojnë të që të pare që kanë reaguar në Republikën e Shqipërisë kanë qenë antarë të kryesisë e Partisë Demokratike pas humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit, që kanë reaguar ndaj leadershipit aktual të Partisë Demokratike në lidhje me marrjen e masave, apo ndoshta edhe është artikuluar edhe dorëheqja e zotit Basha. Kujtoj tu ka qenë nën kryetari aktual i Partisë Demokratike të Shkodrës i pari, i cili ka artikuluar dorëheqjen e zotit Basha pas humbjes në 25 prill në një mbledhje të kryesisë së Partisë Demokratike në Shkodër. Pra, paknaqësitë kanë vijuar dhe siç duket mobilizimi rreth grupit të Rithemelimit, por edhe rreth vet liderit historik të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha, ka sjellë edhe këtë rezultat, por edhe vet puna në terren e Barspahisë edhe të mbështetësve të tij ka sjellë që të kemi këtë lloj rezultati, pavarësisht se i ngushtë, sepse Partia Demokratike e djathën në përgjithësi ka pasur një diferencë nga 10 deri në 14.000 vota ndaj rivalëve të tyre të majtë, por që kësaj rralle duke u ndar votat sërish e përsi janë mbetet tek e djatha, por edhe sërish
kandidati mund të jetë pra në finale dhe siç po shihet do të jetë zoti Spahia që vjen nga Edjatha. E qartë. Simon, mirë, unë të falenderoj për këtë informacione, për këtë lidhje të drejtë për drejtë, sigurisht kur përfundoj gjithë procesi i numërimit në Shkodër, do të rilidhemi sërish për të marrë edhe rezultatet finale të këtyre zgjedhjeve. Shkëputemi nga kolegu Simon Shkreli, që ndrojmë flasim pak për zgjedhjet, pasi sot ka patur edhe një reagim nga kreu Partisë Demokratike Lulzim Basha, pavarësisht se zoti Basha nuk fitoi në asnjë bashkim, ai deklaroi se nuk ka humbur asnjë palë zgjedhje. Ai justifikua duke deklaruar se nuk votuan 70% e zgjedhësve, ndërsa në Vor theksoi se nuk pranuan numëruesit demokrat. Lulzim Basha u shfaqi pa shqetësuar pas humbjes në të 6 bashkitë në zgjedhjet e pjesme të 6 marsit. Rezultati të marrë i vendosi të njëjtin emër me të cilën pagëzoi dhe rezultatin e 25 prillit, masakër zgjedhore, duke refuzuar ta njohësi disfat personale. Unë nuk kam humbur asnjë garë në jetën time. Po, jam përballur me masakra zgjedhore. Po s'ka humbur asnjë garë në jetën time, po për këtë do kemi kohë të flasim. Dorëheqja nga drejtimi Partisë Demokratike nuk do të jetë një opsion që do ta mendoj pas këtyre zgjedhjeve. Jam i gatshëm të jap siç kam dhënë gjithçka për të vazhduar, për të udhëhequr reformimin e Partisë Demokratike dhe për të mos përcuar asnjë skenar të regjimit apo patëricave të regjimit që Partia Demokratike të mbetet peng i dëshirave dhe planeve personale. Theksoi se procesit i mungojnë shumë vota të qytetarëve të cilët e refuzuan të dalin në zgjedhje. Faktet janë këto. 30% e shqiptarëve kanë marrë pjesë në votime. Administrata shtetërore është detyruar të marrë pjesë. Qoftë në nivel qendror, qoftë në nivel lokal. Që të paktën një rast Partisë Demokratike në bashkëpunim me dy polet e tjera janë mohuar komisionerët siç ishte rasti i Vorës. Po të gjitha këto zbehen para mesazhit që jep braktisja e procesit të 6 marsit. Pse? Sepse shqiptarët e kanë kuptuar që asgjë s'ka ndryshuar në të mirë pas 25 prillit. Dhe pjesë e përgjegjësisë për këtë sigurisht është edhe lufta, edhe sulmet, edhe denigrimi që është bërë Partisë Demokratike. Paralajmëron një proces reflektimi dhe ndryshimesh në Partinë Demokratike. Mimi ka filluar dhe do të përshpejtohet në çdo nivel. Për këtë t'jeni të sigurt. Nëse do të pyesni për vendosmërinë time, për të bërë gjithçka për ta çuar këtë reformim përpara, mbetet i pa lëkundur. Në 6 bashkitë ku u garua këtë të diel, në 5 prej tyre, Partia Demokratike doli force tretë politike dhe vetëm në Rogozhin rezultoi force dytë. Kryeministri Edi Rama pranoi se ka humbur në bashkinë e Shkodrës. Ai foli për një rezultat të mjaft të mirë, ndërsa ironizoi se 5 bashkitë u fituan pa u ndezur mirë motorët. Nuk priti as përfundimin e numërimit të kutive të votimit. Edi Rama e pranoi se edhe këtë herë e humbi Shkodrën. Rezultati në reagimin e mesditës së sotme, pasi ishte brenda pritshmërive, ndërsa evidentoi mospërfshirjen e tij në fushat, si në betejat e kaluara. Zgjedhjet e dieshme i dhanë Partisë Socialiste as më shumë as më pak se sa prisnim, 5 nga 6 bashkitë në garë, me një fushat pa i ndezur motorët e qendrës, dhe me një hendek votash nga rivalët, edhe më të madh se sa e tregonin projeksionet tona. Pavarësisht humbjes së kryeqendrës së Veriut, diferenca e votave që mori Partia Socialiste në bashkitë e tjera është përtej pritshmërisë. Ndërkohë ne kemi fituar Dibrën, Durrësin, Lushnjën, Vorën e Rogozhinën, me rezultate përtej parashikimeve më optimiste, por sot lartësia e sfidës është ku e ku më shumë maramëndëse, se sa mirë qeverisja e këtyre bashkive dhe se sa të gjithë sfidat e qeverisë deri fare pak ditë më parë. I pari ndërkohë që reagoi këtë të hënë ishte kryebashkiaku dhe një herësh drejtuesi politikë Partisë Socialiste për Tiranën, Erjon Veliaj. Ajo që mbizotroi dhe në Vorë dhe në Rogozhin ishte qytetaria, kështu duhet falenderoj dhe kolegët që kisha përballë, e thashë edhe dje, as zonjën Duma, as zonjën Tabaku nuk janë armiqtë tan. Janë kundërshtar në një betejë, por tani që betejë ka mbaruar dhe një fitues shumë i qartë ka dalë me 70% në Vorë dhe me 60% në Rogozhin, ne na duhet të ecim përpara. Na duhet të ecim përpara me këtë frym bashkëpunimi. Jam i sigurt që edhe kundërshtarët tan në finale duan më të mirën për Rogozhinën, duan më të mirën. Më shumë entuziazëm ndërkohë shfaqet Ulan Balla për fitoren e Lushnjës. Leku
po zhvlerësohet kundrejt monedhave të huaja me ritme të shpejta. Vetëm në ditët e fundit, euro, por edhe dollari, kanë fituar disa pik kundrejt leku duke arritur në nivellet më të larta që prej fillimit të këtij viti. Vetëm në një javë, monedha europiane ka fituar rreth 4 pik dhe po shitet aktualisht me 125.20 lek si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë. Euro është vlerësuar ndjeshëm ndaj lekut. Vetëm në një javë, moneda europiane ka fituar mbi 4 pik duke u shitur tashmë me 125.20 lek si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë. Eksperti Klodian Muço deklaron se ditët e fundit ka një tendencë të forcimit të monedave të huaja. Aktualisht, inflacioni ka tej kaluar objektivin e Bankës së Shqipërisë prej 3%, duke kërcyer në 3.7%. Në qëfëse në do shikojmë trendin e, do me thënë, normave të këmbimit, shikojmë që të gjitha monedat e huaja kanë pas një trend rritës, ndërsa, do me thënë, nuk është vetëm euro, po është edhe dolari edhe monedat e tjera. Kjo të regon që, do me thënë, Shqipëria po preket nga jo vala inflacionit, që ka filluar që nga shtatoria o rritje të shmime dhe, do me thënë, nuk po ndalon. Shqipëria ka një nivel të lartë të importit të produkteve ushqimore të cilat blihen kryesisht në euro dhe në dollar. Kjo, sipas ekspertëve, është një tjetër treguese qytetarët shqiptar do të blejnë më shtrenjtë produktet e shportës. Gati 49% e produkteve të konsumuara në vend prodhojnë jashtë dhe kjo në një farë mënyrë ne importojmë edhe importojmë dhe inflacioni, por është edhe pjesa tjetër që, domethënë, abuzimi i tregtarëve që kemi një rritje të vazhdueshme të çmimeve, mjafton të shikosh në miell, mjafton të shikosh në naftë, tani nuk është e pamundur që të kemi një rritje kaq të lartë edhe të çmimit të miellit, dhe mos të merret asnjë masë në këtë aspekt, domethënë nuk zgjidhet vetëm që tregu përcakton çmimet, jo, tregu ndonjëherë nuk është se ka një simetri perfekte, ka krijon domethënë shtrembërime. Ekonomia shqiptare ka një nivel të lartë, euroizimi dhe forcimi i monedhës europiane ka një ndikim direkt në kostot të jetesës. Ata që do të preken direkt janë qytetarët të cilët kanë kredi në euro, të cilat tashmë duhet që t'i paguajnë më shtrenjt, po ashtu edhe eksportuesit do të blejnë më shtrenjt produktet që importojnë. Flasim për krizën e çmimeve të karburanteve dhe sot një liter naftë u shit 230 lek. Në vetëm pak ditë ajo është shtrëntuar me 45 lek, ndërsa qytetarët thonë se e kanë të pamundur duke theksuar se do t'i mbyllin mjetet e tyre. Ditën e shtunë, çmimi i karburantit në vendin tonë pësoi rritjen më të lartë ndodhur ndonjëherë. Në disa prej pikave të karburanteve, çmimi i arit të zi tregtohej me 240 lek për litër. Mirpo, këtë të diel, në pjesën më të madhe të karburanteve në vend, çmimi i arit të zi është 230 lek për litër. Qytetarët janë të shqetësuar në lidhje me rritjen abuzive të çmimit të karburanteve. Thonë se e kanë të pamundur të përballojnë këto çmime të larta që kanë për të ndikuar në mënyrën e jetesës. Absolutisht po që kanë ndikuar goxha. Edhe fëmijët tani kemi filluar të lëvizin me autobus, se nuk është goxha rritje madhe. Ka qenë më ndryshe, tani goxha vështirë, nuk po e përballojmë dot. Shoqata e hidrokarburave e justifikon rritjen e çmimeve me konfliktin Rusi-Ukrainë, ndërsa parashikon që situata mund të stabilizohet nëse OPEC vendos të rrisë sasinë e naftës. Shoqata shton se furnizimi i tregut është i garantuar, jo vetëm me rezervat ligjore 90 ditore, por edhe në vazhdim pasi operatorët e kësaj fushë, që në fillim të kësaj krize kanë arritur të shkëpusin furnizimin nga kompani që burimet i kishin nga Rusia, drejt atyre kompanive që kanë burime nga vendet të tjera, kryesisht arabe. Dhe si kundër kuptohet edhe nga sigla ekskluzive, është momenti të shkojmë pikërisht në Kiev, në frontin e luftës. Është kolegu Tauland Kopliku së bashku me operatorin Ardian Kamberi. Tentuam pak më parë të lidheshim me to, po sigurisht kuptohet edhe vështirësia kur grupi xhirimit është në frontin e luftës, në një zonë tetë të rrezikshme. Është tani momenti për të lidhur me kolegun Tauland Kopliku. Tauland, të përshëndes. Tauland, më dëgjon? Atyre Tauland, ku ndodhesh? Linja për ty? Po. Ke internet? No. Ke internet, Dandi? Kama? Ke, jepi. Tauland, më dëgjon, ku ndodhesh? Kam internet. Kam unë. I have internet, it's not working normal.
Internet. Okay. So, you want to make interview here? Yes, yes. It's okay. Let's do it. Okay. Yes. Vido. Es more chat dhe na tepa has. Sistemi të këma ka esi. E ke shumë mirë. Si me kanë bikini. E ke shumë mirë, ja këtu. Që të mbulosh prokë. Atër jemi në kretë, jemi afruar në vijën e frontit, bashkë me ushtarët e Ukrainës, të cilët mbrojnë periferin e qytetit Kiev, ka patur shpërthime gjatë gjithë ditës, dhe tashmë ka dhe edhe luftime nga afër, si qëjet edhe nga pamje që ofronë operatori Ardian Kamberi, ka patur edhe... ka patur edhe dëme në ndërtesat në këto fshatrat pra për rreth Kievit. Jemi duhet të saktojmë që ushtria ruse tashmë po godet rreth 10 km në afërsi të qytetit, ndërkohë forcat ukrainase, të cilat janë të dislokuar në të gjithë këtë zonë të fshatrave për rreth Kievit, vazhdojnë të mbrohen dhe kemi të bëjnë me një betejë e cila po zhvillohet me artileri pra në këto momente, me mortaja dhe me tanke. Kemi parë edhe gjatë ardhjes këtu tanke të shumta të ushtrisë ukrainase, të cilët janë drejtuar në drejtim të frontit. Ndërkohë shpesh herë jemi ndeshur edhe me ambulanca, të cilat kthenin mbrapa të plagosurit. E kemi të pamundur të pas shpinës operatorit janë me dhjetra ushtarë të Ukrainës, të cilët janë vendosur pra një vijë mbrojtje, por e kemi pamundur për të filmuar pasi nuk na lejohet. Me sa kemi ne informacion, forcat ruse po intensifikojnë sulmet për të marrë kryeqytetin Kiev. Rezistenca e forcave ukrainase vazhdon të jetë e fortë, ka patur edhe përforcime me vullnetarë të cilët kanë ardhur pra për të vendosur këtu në front. Ky është fronti kryesor i luftës që po bëhet për mbrojtjen e kryeqytetit Kiev. E kam të vështirë vërtet të raportoj pasi ka shpërthime nga të dy anët dhe janë shumë afër. Besoj se dëgjohen edhe gjatë transmitimit. Ne do të duhet të largohim nga kjo zonë pasi jemi shumë afër dhe është e pasigurt. Gjithsesi, na bëjnë me shenjë pra që duhet të ndërpresim me njëherë transmitimin, lidhjen tonë. Ju kujtojmë që në këtë ditë, në të njëjtën ditë, ushtria ruse ka planifikuar sulme edhe në disa qytete të tjera të rëndësishme të vendit, si në Odesa, pasi mesa thuhet edhe nga drejtuesit ushtarak të Ukrainës, të ushtrisë ukrainase, kjo rezistencë e Kievit nuk ishte pritur nga rusët, kjo rezistencë e madhe e forcave ukrainase, dhe kjo e ka nervuzuar së tepër, mi le të themi, i ka nervuzuar së tepër drejtuesit e qeverisë ruse, të cilët po kërkojnë godasin nga gjitha anët. Thash është një raportim vërtet i vështirë, pasi është zonë mjaft e pasigurt. Do duhet të largohemi, na kërkojnë të largohemi me njëherë nga këtu. Për ABC Televizion, Tavlant Kopliku dhe operatori i cili ka qenë me mua gjatë gjithë ditës këtu, Ardian Kamberi. There is much more dangerous area. E qartë. Yes. Tavlantun të falenderoj sure? Për gjithë këtë raportim dhe përshkrim. You sure to go or we are going back? No. Going back. Yes. Okay. Назад. Thank you very much. No. Thank you. Трохи тихіше стане, потім приїдуть вже снігляк. Taulant janë pamje vërtet kujdes, uroj Taulant kujdes në gjithë raportimin tënd, kujdes, e di që është një zonë e rrezikshme, zonë lufte. Taulant ishte
Ndërkohë ka pasur edhe një goditje tjetër të artilerisë ruse, shihet edhe një shtëllung tjetër e madhe e tymit, e cila në distancë nga këtu mund të jetë rreth 500-600 metër, besoj. Në fakt e shohim këto pamje. Taulant, është e nevojshme të largohesh prej aty ku je? Falenderojm kolegun Taulant Kopliku, ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga Kievi, ishte një raportim në fakt që nuk pati shumë nevojë për ndërhyrje nga studio, pasi siç e pam kolegu Kopliku ishte në një zonë vërtet të rrezikshme. Ata kanë bërë një raportim në kushtet e sakrificës dhe për këtë arsye ne falenderojmë të gjithë staf dhe i kërkojmë Taulantit dhe operatorit Ardian Kamberi të kenë vërtet kujdes, pasi sikundër transmetuam edhe këto pamje të drejtë për drejta ishin të rrethuar edhe nga ushtarët të cilët i lanë vetëm shumë pak kohë për të raportuar dhe për këtë arsye ne kemi lënë një raportim pa ndërprerje të kolegut Taulant Kopliku, ishte shumë pranë vijës së kuqe, shumë pranë zonës ku zhvillohen luftimet. Qielli tashmë në atë zonë nuk kishte më ngjyrë blu apo boqielli, por ishte ngjyrë gri sikundër e pam nga shtëllungat e tymit për shkak të bombardimeve. Në sfond e dëgjuam edhe bombardimet nga të katërta anët. Pra kolegu Taulant Kopliku ishte vërtet në një zonë të rrezikshme dhe ne i kërkojmë të ketë shumë kujdes dhe falenderojmë të gjithë si staf komplet grupin e xhirimit që janë duke kryer një punë të jashtëzakonshme duke rrezikuar shumë në këtë mision që janë duke kryer. Mirë, duke u shkëputëm nga kolegu Taulant Kopliku, lejojmë që ata të vijojnë në misionin dhe në punën e tyre, por ne do të qëndrojmë edhe pak sekonda për situatën në Ukrainë. Pritet në fakt të ketë një takim të tretë për negociatat mes Rusisë dhe Ukrainës, midatë sikundër ne dëgjuam në fakt edhe raportimin e kolegu Taulant Kopliku nga kjo zonë e rrezikshme në Kiev, ka qenë edhe rrjeti televiziv ndërkombëtar CNN i cili ka raportuar se tanket ruse janë duke u afruar shumë pranë zonave të banimit, ndërkohë që Taulant raportoi që Rusia është në planet e saj ka edhe pushtimin edhe sulmimin e Odesës. Ndjeki materialin. E duket se grupi i xhirimit sikundër e pamjet dhe në pamjet pak çast më parë, të cilët u shoqëruan edhe nga ushtarët dhe u larguan nga ajo zonë që ishte vërtet e rrezikshme, megjithatë ata vijojnë të qëndrojnë shumë pranë zonës ku po zhvillohen luftimet, por jo më në atë rrezik që ishin pak çast më parë. Dhe do të lidhemi sërish në këtë moment me Taulant Koplikun. Taulant, më dëgjon. Përshëndetje. Përshëndetje edhe një herë. Kur lidhëm sërish bashkë në këtë lidhje drejt për drejt, çfarë ishte një raportim vërtet i rrezikshëm, por mua më duhet të përgëzoj për punën e shkëlqyer që ju të dy, së bashku me operatorin, jeni duke bërë, duke vënë rrezik kështu edhe jetën tuaj për të na përcjell drejt për drejt se çfarë është duke ndodhur në Ukrainë. Ti jesh vendosur pak, nuk je më në atë rrezik që ishe pak çaste më parë apo jo? Ku je tani? Po, jemi larguar nga rrezja e parë e mortajave, le të themi. Tashmë jemi në një zonë diku një kilometër nga ajo zonë ku goditej vazhdimisht. Besoj se keni parë edhe pas shpinës time shtëllungat e tymit, janë goditur disa objekte aty. Jemi në një distancë rreth 9 kilometër, 10 kilometër nga qyteti, nga kryeqyteti Kiev. E qartë. Në fakt, na tregoni, tashmë, po. Këtu është një checkpoint, është një le të themi një vend grumbullimi i ushtarëve ukrainas, të cilët shpërngulen pastaj në atë zonë, atë checkpoint tjetër, i cili është pikërisht në linjë, pra në linjën e betejës. Nuk arri, më falni, kam një problem me audion. Jo, ne të dëgjojmë shumë mirë dhe pamjet janë shumë të qarta dhe audio është shumë në rregull në studio Taulant. Nuk e di nëse ti je duke më dëgjuar në këtë moment. Ti ndodhesh në pjesën lindore të Kievit, që le të themi është pjesa ku ka përparuar edhe më tepër ushtria ruse apo jo. Ushtria ruse po, ka përparuar nga dje deri ditën e sotme, ka përparuar për rreth 4-5 kilometra, por gjithsesi ka një rezistencë të fortë të ushtrisë ukrainase, pavarësisht se ruset po sulmojnë nga dy krah me sa kemi folur dhe me sa nga dëgjohet nga goditjet e mortajave. Këtu jemi në këtë pozicion që na shihni. Janë evakuar të gjithë banorët. Nuk ka qytetarë. Janë fshatra të vegjël, por nuk ka asnjë person, ka vetëm ushtar. Ne në këtë pozicion ku ndodhemi jemi me ushtar pas shpinës, ka një numër të madh ushtarësh, të cilët normalisht na kontrollojnë që mos të kamera nuk duhet lëviz nga ky pozicion. Është sekret ushtarak dhe ne jemi detyruar pra të filmojmë vetëm në këtë pozicion.
Ndërkohë, ke mundur të flasësh me ushtarak Ukrainës? Ke mundur të bisedosh me ta? Çfarë thon ata? Po, po, jemi në kontakt me ta, bisedojmë me ta, janë, le të themi, kanë një shpirt mjaft optimist. Nuk rusët nuk do të hyjnë në Ukrainë, më falni, në Kiev. Kjo është leitmotivi i tyre. Kanë po bën një rezistencë vërtet admirueshme. E thash edhe në lidhin tjetër, pavarësisht se ishte mjaft e vështirë, që vazhdojnë të vinë ushtar nga të gjitha anët për të mbrojtur kryeqytetin. Kjo zonë ku jemi ne këtu, ky checkpoint ku jemi ne këtu, është më e rëndësishme për mbrojtjen e Kievit. Këtu janë përqendruar forcat më të mëdha, më shumë. Pse konsiderohet si pjesë e rëndësishme? Pse vlerësohet si pjesa më e rëndësishme Tauland? Është pjesa më e rëndësishme pasi në këtë zonë janë përqendruar në dy krah, pra janë nuk normalisht operatori nuk mund ta kthej kamerën nga i drejtim, por në këto dy krah pra janë përqendruar forcat ruse. Dhe sa kilometra duan të hynë në qytet? E qartë. Ti në raportimin e një ditë më parë më sqarove pak se sa kilometra larg ishte ushtria ruse me qendrën e Kievit, le të themi. Avion të jetë sërish në atë distancë apo ka përparuar akoma më shumë në brendësi të kryeqytetit? Ka një përparim të lehtë, por gjithmonë është një lloj, sepse për ata që janë njohës të strategjive ushtarake, është një lloj tërheqje me strategji e ukrainasve, e ushtrisë ukrainase, e cila më pas merr krahët dhe i rikthen sërish në pikën e mëparshme. Kjo të paktën na është shpjeguar edhe nga drejtuesit e ushtrisë këtu. Ata ulan të raportuar nga media ndërkombëtare se tanket ruse janë shumë pranë qytetit dhe gati për të sulmuar. Ti ke vërejtur këto? Ne nuk kemi kaluar në linjën në frontin rus, nuk kemi, është e pamundur. Ne jemi gjithmonë në anën e palës ukrainase, pasi na është thënë disa herë të këtyre ditëve të qëndrimit në Kiev që ushtarët rus është e vërtet që kanë goditur dy ose tre grupe gazetarësh, makinat, të cilat ndoshta edhe gabimisht kanë kaluar në zonën e tyre, në postobloqet e tyre. Janë qelluar pa paralajmërim, ka patur edhe pamje të një grupi gazetarësh anglez, britanik, të Sky, të cilët janë qelluar nga pala ruse. Kjo, sepse sipas informacioneve që kemi këtu në Kiev, vjen sepse mediat përëndimore janë, le të themi, pozicionuar pro Ukrainës në këtë luftë. Ndërkohë, Tauland, për më tepër që edhe gjatë ditës së sonë kemi marrë vesh një lajm që edhe Shqipëria tashmë është vënë në një listë të vendeve kundërshtare të Rusisë. Po, në fakt e kemi lexuar dhe publike dhe reagimi i Moskës zyrtare pikërisht për këtë temë. Tani, Tauland, është e mundur të bëhet një pamje, një panoramik? A është e pamundur? Absolutisht. Juve nuk ju lejohet kjo gjë. Po, e the, nuk ju lejohet. Ushtarët i kemi vetëm 2-3 metra larg. Ushtarët Ukrainas. Ushtarët Ukrainas, të cilët normalisht edhe na shoqërojnë, por edhe janë të kujdesshëm që ne të mos filmojmë, le të themi, zonat e fortifikuara. 20 metra nga këtu ka një fortifikim të gjithë territorit, i cili në të cilin ndodhen të vendosin në pozicion edhe ushtarët Ukrainas. Janë, le të themi, janë në pritje të një, nëse thyhet via parë, do të kalohet pikërisht këtu në këtë zonë ku jemi ne. E qartë. Tauland, nuk e di nëse ke diçka tjetër për të shtuar dhe për të raportuar në këtë lidhje të drejtë për drejtë? Jo, për momentin jemi këtu. E qartë. Pati një pauzë disa minutë, ndërkohë me sa duket por i fillojnë sulmet me mortaja. Ne do të na duhet të largohemi nga kjo zonë, sepse jemi akoma, le të themi, në një zonë relativisht të rrezikshme, dhe do zhvendosemi drejt, do të rikthehemi në kryeqytetin e Ukrainës. Ju falenderoj të dyve, Tauland, për këtë raportim të drejtë për drejtë. Sigurisht duhet keni dhe duhet bëni kujdes në të gjithë raportimet dhe lëvizjet juaja në Kiev. Faleminderit edhe punë të mbar Tauland së bashku me operatorin Ardian. Mirë, rikthehemi në studio, rikthehemi në zhvillimet që lidhen në fakt me zhvillimet nga aktualiteti në vendin tonë. Do flasim për aksidentin e rënd që ka ndodhur mbrëmjen pak pas mesnatë, në fakt mbrëmjen e së shtunës në të gdhire Djela. Është në fshatin Borizan, aty ku humbën jetën 5 persona nga një aksident tragjik. Aty kanë mbetur ende sendet personale të viktimave, ndërsa të afërmit kanë vendosur buqeta me lule. Në dy vitet e fundit, aty kanë humbur jetën nga aksidentet rrugore 9 qytetarë.
portofol, roba, sedilje makine. Këto janë ato çka kanë mbetur në vendin ku ndodhi aksidenti me 5 viktima në aksin Fushkruj Milot, pranë fshatit Borizan. Familjarët e viktimave kanë vendosur dhe lule. Dretuesit e mjetave që qarkullojnë shpesh në këtë aks, thonë se rruga nuk është e mirë mbajtur nga kompania Geci dhe mungon ndriçimi. Dhe kjo rrugë pjesë nga Kryqëzimi i Mursit deri në Fushkruj, ka shumë gropa të cilat nuk janë eliminuar dhe bëjnë devijime të gabuara. Po shoferët do të kenë kujdes që jeta është e shtrejtë. Ndriçimi është zero, zero pothuajse. Rrugë pa sinjalistika, pa mbrojtje, pa... S'kanë mbrojtje, nuk kanë as një lloj sigurie s'kanë rrugët. Nga që nuk ka qenë barikata dansore, më ka dalë lopa për para, edhe mund të kem që adhe atë vajtë e mija, më ka dalë bizet nuk ka qenë barikata si qonë këtë dansore. Barierë nuk ka pasur, sepse në bëtë kishë pas barierë nuk ishë fut lopa. Pavarësisht problemeve me sinjalistikën, drejtuesit e dy mjetave, Artana Lushi dhe Alfred Dika, dyshohet se po lëviznin me shpejtësit madhe. Në mjetin tip Volkswagen të drejtuar nga Lushi, ndodheshin dhe 34-vjeçarja Rudina Haka, këngëtari 20-vjeçar Shkumbi Mbrati, me të fejuarën 16-vjeçare Almenia Karaj. Ata po udhëtonin në drejtim të Tiranës, ndërsa Alfred Dika po udhëtonte i vetëm me një mjet tip Benz, por në shtëpinë e tij në Thuman. Dyshohet se ky i fundit ka hyrë në korsinë e gabuar dhe është përplasur ball për ball me mjetin tjetër. Kjo zonë është plot lapidar. Në pak vite kanë humbur jetën 14 persona, dy prej të cilëve fëmijë. Në rreth 50 metra distancë nga aksidenti i orëve të para të së dielës, në 19 mars të vitit 2020, kanë humbur jetën 4 të rinj nga fshati Larushk, që po udhëtonin në të njëjtën makinë. Pak metra më poshtë, në 2007, 3 të rinj të tjerë nga Kuksi, ndërsa në anën tjetër të rrugës, në vitin 2010, humbën jetën 3 fëmijë të mitur të familjes Skola nga Derveni Krujës. Shumë zyrtarë shtetërorë dhe policë përdorin targa të huaja në kundërshtim me ligjin. Drejtori i përgjithshëm i transportit rrugor, Blendi Gonxhe, thotë se këta persona kërkojnë të shpëtojnë gjobave në rrugë. Ndaj tyre do të ketë penalitete. Zyrtarë të lartë, punonjës dhe ish punonjës të policisë e të gardës së Republikës, ndër vite përdorin targa të huaja, apo ato të skaduarat, për të shmangur detyrimet në shtet. Sipas drejtorit të përgjithshëm të shërbimit të transportit rrugor Blendi Gonxhe, këta individ kanë vepruar në këtë mënyrë për të mos u ndëshkuar me gjoba në rrugë. Ai thot se tashmë ka nisur një aksion për ndëshkimin e kësaj shkeljeje. Ata i përdorin më shumë ata që ndjehen më të pushtetshëm, më të rëndësishëm, që ndjehen më të mbrojtur, që ndjehen më pjesë, si më thënë, e forcave që do duhet kontrolloni në fakt të targat mos qakulloni. Pra, policismi, forcave të rendit, gardës e tjerë. I përmend të emra, natyrisht nuk dua të njollos gjithë emrin e institucioneve, por fenomeni ka qenë shumë i shtrirë me punonjës dhe ne kemi quar lista të pa fundme me emra, bilesit natyrisht që një pjesë e tyre janë dhe ish punonjës. Gonxhe shprehet se nga kontrollet ka rezultuar se disa qytetarve targat e vlefshme u janë gjetur në bagazh, tregon penalitetet që aplikohen ndaj tyre. Pra janë kaluar në sit të gjithë punonjësit, të gjithë njerëzit, dhe kjo të ndodhi me të gjithë punonjësit e administratës. Pra kjo filloi nga ne të parët njerëzit, DPSHR, se mos larg qoftë kishte në njëri brenda nesh që nuk paguante dhe kishte. Ka dhe nga ata që kanë shkuar deri në nivelin që mbanin targat pavlefshme jashtë makinës, në bagazh kanë targat e vlefshme. Pra e paguajnë taksën, kanë targën e vlefshme, mbajnë targën e vlefshme për mos paguar gjoba parkimi në qytetin e Tiranës për shkakun. Kanë natyrisht penalitete, kanë bllokim të gjithë shërbimeve, kanë probleme me tatimet kur të kenë pjesëmarrje nëpër tendera, nëpër prokurime. Drejtori i transportit rrugor thekson se një tjetër problematikë e hasur është mos ndryshimi i pronocisë së mjetit nga palashitse tek ajo blerëse. Ata që nuk kanë kaluar mjetin në pronësinë e vet brenda 30 ditëve gjoba varion nga 100 deri në 400.000 lekë të vjetra. Për herë të parë, fëmijë dhe të rinj shqiptar u bën pjesë e konkursit ndërkombëtar First Lego League, ky projekt u soll nga Kolegji Turku Tuzal si partner zyrtar. 270 nxënës paraqitën projektet në fushën e matematikës dhe robotikës. Drejtori i përgjithshëm institucioneve arsimore jo publike Turku Tuzal në Shqipëri, Tunxher Tiriaki, tha se këto konkurse synojnë ta kthejnë në një aktivitet të përvitshëm, duke përfshirë edhe nxënësit e shkollave të tjera në vend. Thank you.
feste madhe në kolegjin Turgut Ozal. ...270 fëmijë të moshave 6-16 vjeç që studiojnë në institucionet arsimore të kësaj kompanie, janë mbledhur për të marrë pjesë në konkursin ndërkombëtar First Lego League. Ky aktivitet vjen për herë të parë në Shqipëri nga Turgut Ozal si partneri zyrtar dhe i vetëm i Lego Robotics. First Lego League prezanton shkencën, teknologjinë, inxhinierinë dhe matematikën. Çdo student ka një shans për të shkëlqyer këtu në disa fusha të ndryshme, që mund të jenë programim, prezantim, dizajn dhe shumë të tjera. Të gjithë pjesëmarrësit jo vetëm u argëtuan, por mësuan dhe eksperimentuan aftësitë e tyre në matematikë e robotikë. Për këtë vit, tema e konkursit në First Lego League Albania ishte Cargo Connect. Ekipet ishin të ndara në tre kategori. First Lego League Discover për moshat 4-6 vjeç, First Lego League Explore për 6-10 vjeçarët dhe First Lego League Challenge për fëmijët 9-16 vjeç. Në total, u paraqiten 31 projekte. Eksperienca ime deri në këtë pikë në këtë kompeticion ka qenë fantastike, jo vetëm që kam mësuar më shumë për pjesën e inovacionit në pjesën e transportit, por gjithashtu grupi im dhe unë kemi mësuar shumë nga karakteristikat të cilat duan në pjesën e teamwork, komunikimit dhe të prezantimit. Deri tani ka qenë një nga aktivitetet më fantastike që është bërë dhe me zi për presë që të marim përsëri pjesë vitet e tjera. Fituesit e këtij konkursi ndërkombëtar për 2022-shin, të zhvilluar në Turgut Ozal, dolën nga kategoritë Explorer dhe Challenge, ku çdo antar u shpërblye me nga 100 euro. Drejtori i përgjithshëm i institucioneve arsimore jo publike Turgut Ozal në Shqipëri, Tunxher Tiriaki, tha se këtë konkurs synojnë ta kthejnë në një aktivitet të përvitshëm, duke përfshirë edhe nxënësit e shkollave të tjera në vend. Edhe vitin tjetër, planin e kemi për të gjithë Shqipërinë, edhe shkollat e publik edhe jo publik. Shqipërisë, duam që të organizojmë. Konkursi First Lego League zhvillohet në 110 vende të botës. Fëmijët dhe të rinjtë fitojnë përvojën për të zgjidhur problemet përmes një programi të drejtuar të robotikës për të ndërtuar një të ardhme më të mirë së bashku. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.